Ambasadori amerikan në Kosovë Jeff Hovenier tha të mërkurën se me gjithë mos pajtimet që Shtetet e Bashkuara kanë me qeverinë aktuale të Kosovës, përkushtimi amerikan ndaj popullit të Kosovës mbetet i palëkundur, ndërsa theksoi se ky përkushtim nuk vlen për çdo qeveri apo veprim politik të saj. Well, some of our areas of cooperation with the current government of Kosovo. Ndërsa disa nga fushat e bashkëpunimit me qeverinë aktuale mbesin më pak pozitive se sa që ne kishim shpresuar, përkushtimi i Shteteve të Bashkuara ndaj popullit të Kosovës mbetet po aq i fortë sa ka qenë gjithmonë. Megjithatë, më duhet të theksoj se ky përkushtim ndaj popullit të Kosovës jo domosdoshmërisht vlen për çdo qeveri të Kosovës ose për çdo zgjedhje apo veprim të caktuar të politikave qeverisë. Government's policy choices or actions. A i bëri këto komente pak pas një ceremonie gjatë së cilës presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe Mary Ellen David nga Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar në Kosovë nënshkruan dokumentin e dhurimit të 34 milion dollarëve për Kosovën në kuadër të marrëveshjes për fondin për objektivat zhvillimore ndërmjet të dyja vendeve. Marveshja filestare e këti granti që unë nënshkrua në nëntor të vitit 2020 i siguroj Kosovës mbështetje prej 33 milion dolarësh, ndërsa në për vit është mbështetur edhe me fondet të tjera. Në mars të vitit 2022, Kosova përfitoj donacion prej rreth 32 milion dolarësh amerikan. Vlera e përgjithshme e këti granti është mbi 120.6 milion dolarë. Presidentja Osmani tha se marrëveshja është treguesi i qartë i fuqisë së bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara si garanci për një të ardhme të ndritur të vendit. Sa herë punojmë bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qytetarët tanë dhe shteti ynë përfiton. Presidentja Osmani ditëve të fundit ka theksuar nevojën e bashkërendimit të veprimeve të Kosovës me aleatët perëndimor në synimet si ai përhapjen e urës kryesore mbi lumin i bërë në Mitrovicë, që nxiti mos pajtimin ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe diplomacisë europerëndimore. Ajo tha se marrëveshja sotme është rikonfirmim i vizionit të përbashkët me Shtetet e Bashkuara për një të ardhme më të mirë për të gjithë. Do të mbështes projekte të cilat synojnë shërbime më të mira për qytetarët tanë nga institucione llogaridhënëse dhe efektive të qeverisjes, si dhe rritje të mundësive për pjesëmarrje gjithëpërfshirëse demokratike dhe ekonomike. Në këtë mënyrë, ne nuk po ndërtojmë vetëm institucione më të forta e më të qëndrueshme, por edhe një shoqëri më të drejtë e më të barabartë. Ambasadori amerikan Hovenier tha se ky donacion do të mbështesë programe dhe veprimtari të cilat do të fuqizojnë edhe më shumë ekonominë e Kosovës. We believe this will in turn help Kosovo. Ne besojmë që kjo do të ndihmoj Kosovën në rrugën e saj integruese drejt tregut evropian dhe rrjedhimisht do të ndihmoj atë të parafrohet edhe më shumë me institucionet euroatlantike si Bashkimi Evropian, një synim i ynë i përbashkët. Që nga viti 1999, Shtetet e Bashkuara kanë dhuruar mbi 1 miliard dollar amerikan në rindërtimin e Kosovës dhe zhvillimin e saj. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.